Gergjini, avokati i familjes së Faton Herizit, i cili dyshohet të jetë vrarë nga policia serbe, është prerur se të kërkojë ndihmën e Shqipërisë për zbardhjen e kësaj çështjeje. Komentet ai bëri në një emision ku ishte i ftuar, ku tha se ndihma e Shqipërisë do të kërkohet me qëllim që bisedimet me Serbinë për këtë çështje të kryhen në nivel zyrtar, për arsye se Beogradi nuk e njehen të Kosovën. Ai tha gjithashtu se ende nuk dihet nëse Faton Herizi është vrarë, gjë sipas tij do të vërtetohet vetëm pas të jetë kthyer trupi i tij. Rasti i Harizit është një çështje komplekse dhe ne kemi dalë në një propozim që me të çështje të merret edhe Republika e Shqipërisë. Ne do të kërkojmë që Shqipëria të na ofrohet me kapacitetet e saj ndërqeveritare dhe ligjore që me palën serbe të bisedohet në kanale zyrtare dhe të jemi të barabartë si shtet. Dihet që Serbia ne nuk të njeh si shtet dhe bijem gjithmonë me lojra fjalësh, luhet me ndjenjat e kombit shqiptar nga serbët. Nuk e dim nëse Harizi është vrarë apo jo, pasi duhet të kthyhet trupi. Serbia nuk e njeh palën kosovare dhe nuk bisedon me të. Duke ndërhyrë Shqipëria, do të kuptohet se ku ndodhet trupi i tij, tha Gjini.